Oferta e madhe e Krishtlindjeve. Përgatituni të mbushni shtëpinë me komoditet, funksionalitet dhe super produkte në Top Shop me ulje të zgjedhur vetëm për festat. Le t'i hedhim një sy mundësive të larmishme që këtë sezon festash vijnë me çmime të pabesueshme. Seti Delimano, 40 enë në një paketim. Elegancë në çdo tryezë për çdo drekë apo darkë festive. Ky set prej 40 pjatash, gotash, filxhanësh është perfekt për shtëpinë që të shkëlqejë gjatë festave. Tepër fine në ngjyrë të bardhë, gati për dekorimin tuaj magjik. Nga 9990 lekë, tani me 45% ulje vjen për 5490 lekë. Hekuri Rovus Steam Station. Hekurosni rroba duke i besuar hekurit me kaldajë nga Rovus. Mbusheni me ujë dhe ndizeni. Hekuri rrëshqet lirshëm duke ju dhënë një rezultat të menjëhershëm. Nga 16.990 lekë, tani me 40% ulje për vetëm 10.190 lekë. Hekurosni më pastër, më shpejt, më lehtë. Seti me jastëk dhe jorgan Dormeo Dream. Qetësi, butësi dhe gjumë si mbi re. Ky set i Dormeos është kënaqësi në dhomën e gjumit. Nga 9990 lekë tani me një ulje marramendëse 70% për vetëm 2990 lekë. Mbulohuni butë, ngrohtë dhe pastër me Dormeo. Tigani për petulla Delimano Stone Legend. Petulla, palaçinka, omleta, ç'të duash. Tigani i famshëm Stone Legend ju ndihmon të gatuani pa ngjitje dhe me shpërndarje perfekte të nxehtësisë. Nga 2990 lekë, tani me 50% ulje për vetëm 1490 lekë. Kjo është një ulje për mëngjese legjendare. Makineria për kokoshka Delimano Joy. Mbrëmjet e filmave marrin tjetër nivel. Ky aparat i kokoshkave i bën kokoshkat pa rrëmujë dhe në kohë të mahnitshme përgatitjeje, pa vaj dhe pa lodhje. Nga 2990 lekë, tani me 30% ulje për vetëm 2090 lekë. Perfekt për Krishtlindjet, për fëmijët ose për një mbrëmje të këndshme filmash. Mos i humbisni ofertat. Këto janë ditët ideale për dhurata të bukura dhe tepër të leverdishme në prag fundviti. Sasia është e kufizuar, ndaj nxitoni të jeni të parët.